Të ndëruar shikues, përshëndetje, jeni me edicion në lajmeve të orës 12 në Radio Televizionin Publik të Kosovës. KÇZ pritet që sot jap fund rinumërimit të vend votimeve për të cilat ka vendosur paneli zgjedhor për ankesat dhe parashtresa, pas ankesave të kandidatëve të subjekteve të ndryshme politike, lidhur me rezultatin e shpallur nga KÇZ. Zëdhënësi i KÇZ-s Valmir Elezi tham për të kanë se rinumërimi 134 vend votimeve si pas vendimit të PZAP-t, dhe 7 të tjerave si pas vendimit të KÇZ-s për mbyllë gjatë ditës pasi kanë mbetur edhe një numër i vogël që janë në proces. A i bëri të ditur se KÇZ është në pritje të vendimarjes e gjukatës supreme lidhur me ankesa që janë paraqitur në këtë institucion dhe pasi të zbatoj vendimet eventuale do të procedojnë me certifikimin e rezultateve përfundimtare. Ndërkohë, Prokuroria Speciale e Kosovës ka bërë të ditur se ka arrestuar 2 persona në ndyshime se kanë kryer veprat penale keq përdorimit të tyre zyrtare gjatë zgjedhjeve dhe dhënja apo marrje rishfetit në lidhje me votimin. Në njoftimin e prokurorisë bëhet e ditur se prokurori i shtetit gjatë ditës së sotme do të parashtrojë kërkesë për caktimin e masës së paraburgimit për 2 personat e lartësekur për shkak të dyshimit se të njëjtit kanë kryer veprat si më lart. Gjithashtu bëhet e ditur se Prokuroria Speciale është duke vazhduar hetimet lidhur me këtë rast. Të lashët me numërimin e votave dhe certifikimi i rezultateve ishin teme diskutimit edhe në emisionin debat në Rtk. Kandidati i PDK-s për deputet Hisem Berisha u shprej bindur se janë vjedhur votat, ndonse PZAP e kishte refuzuar ankesën e tij si të pabazuar. Ai tha se sistemi zgjedhor është dëmtuar, ndërsa kërkoi rinumërim të tërësishëm të votave. Të njëjtat shqetësime i ka shprehur edhe kandidati i RDK-s Nurdin Ibishi, i cili ka thënë se në këtë proces zgjedhor i janë vjedhur votat e marra në zgjedhjet e 14 shkurtit. Zgjedhjet e fundit të datës 14 shkurt në Kosovë shënuan ngritje dhe rënje për deputetët e legislaturës së kaluar, krahasuar me zgjedhjet e 6 shtatorit. Glauko Njufsa, Vjosa Osmani e Enver Hoxhaj arritën të rrisin votën e tyre, derisa Ramusha Radinaj, Anton Çuni e Marigona Geci humbën një pjesë të konsiderueshme të votave. Proceset zgjedhore në Kosovë, përkatësisht zgjedhjet e 6 shtatorit të vitit 2019 dhe ato të 14 shkurtit të këtij viti, ndonë se u bën në një periudhë të ngushtë, megjithatë shpërfaqën rënje dhe ngritje të votave të kandidatëve për deputet, përkatësisht ish deputetëve të kuvendit. Instituti Demokratik i Kosovës ka publikuar një infografik me 10 deputetët me rritjen më të madhe dhe ata me rënjen më të madhe në vota krahasuar me zgjedhjet e vitit 2019. Listës e deputetve që kanë ngritjen më të madhe të votave i prin Glauko Njufca me 127.000 vota ngritje, i pasuar nga Vjosa Osmani me 124.000 vota më shumë se në vitin 2019 dhe Enver Hoxhaj me 89.000 vota ngritje. Po ashtu në mesin e 10 personave që kanë ngritje votash janë edhe Arben Vitia, Avdullah Hoti, Mimoza Kusari, Hekuran Murati, Haji Avdyli, Arbriena Gavci dhe Eman Rahmani. Ndërko listës së deputetve të cilët kanë pësuar rënje në vota, i prin Ramusha Radinaj, i cili ka 34.000 vota më pak se në zgjedhjet e kaluara, i pasuar nga Anton Çuni me 16.000 vota më pak e Marigona Geci me 11.000 vota më pak. Po ashtu deputetët tjerë të cilët kanë shënuar rënje janë Daud Haradinaj, Besian Mustafa, Haki Abazi, Driton Selmanaj, Kujtim Shala, Jasmina Destiq dhe Abelard Tahire. Zgjedhjet e fundit i sollën të lashë dhe lidhjes demokratike të Kosovës, e cila shënoi rezultatin më të dobët në historinë e saj. E për shkak të këtyre rezultateve, kjo parti këtë të dielën nënshtrohet procesit të brendshëm zgjedhor. Me datën 14 mars, lidhja demokratike e Kosovës do ta zgjedh kryetarin e ri të partisë, i cili do të jetë lideri i katërt me radhë këtij subjekti politik që nga themelimi në vitin 1989. Deri më tani, 3 kandidat ka njoftuar se do t'i hyjnë garës për të parin e LDK-s, Anton Çuni, Lumir Abdigjiku dhe Lutfi Haziri. Ky fundit sot në orën 13:00 nëpërmjet një konference për medje do t'a shpall kandidaturën në selinë e LDK-s në komunën e Gjilanit.
Ndërkohë ushtruesi detyrës sekretarit të PDK-s Enver Hoxhaj ka nisur një tur vizitash në për të gjitha degët të PDK-s në Kosovë, për siç thuhet, për t'i falënderuar lidhur me angazhimin e palodhshëm në zgjedhjet e fundit. Hoxhaj takimet i ka filluar në Skënderaj dhe Drenas, ku ka takuar antarët dhe kryesit të degëve, me të cilët ka diskutuar për punën që e pret Partinë Demokratike të Kosovës tutje, thuhet në njoftimin e PDK-s. Ndeshja ndërmjet Spanjës dhe Kosovës, e cila pritet të zhvillohet me datën 31 mars në Sevilla, ka nxitur sërish debat politik. Në një postim në faqen zyrtare të Federatës së Futbollit të Spanjës, derisa po njoftoi agjenda e kësaj kombëtareje, Kosovës ju referuan si territori i Kosovës dhe jo si shteti pavarur. Menjëherë pas këtij postimi ka reaguar dhe Federata e Futbollit të Kosovës, e cila bëri të ditur se në ndeshjen me Spanjën, Kosova do të paraqitet vetëm si shteti pavarur. Në të kundërt, ndeshja nuk do të zhvillohet. Ndjekim në vazhdim deklaratën e kryetarit të Federatës së Futbollit të Kosovës, Agim Ademi. Deri më tani nuk kemi pas kurrë gjë zyrtare, edhe pse njerëzit tanë kanë qenë në Spanjë dhe këtu para dy ditësh, asë që është diskutu këtë çështje. Kjo është në format dhe në manual dhe rregulloret e UEFA-s dhe të FIFA-s për ndeshjet ndërkombëtare. Është klart kjo gjë se secili kombëtar apo secili shtet paraqitet në ndeshjet zyrtare, madje edhe miqësore zyrtare, me himn dhe flamur. Të njëjtën do ta bëjmë edhe ne. Këtë çështje kemi të ditun, faktikisht jemi në kontakt të përhershëm me organet e UEFA-s, ata të cilët organizojnë këto ndeshje zyrtare dhe të gjitha ndeshjet si komisioni gara që janë në UEFA, dhe nuk e kemi diskutuar asnjëherë këtë çështje dhe nuk është e diskutueshme. Hapja ambasadës së Kosovës në Jeruzalem ka konotacione jo të lehta për statusin e Kosovës me vendet të tjera. Kështu vlerëson ish ambasadori i Kosovës në Austri, Sabri Kiçmari. Megjithatë, sipas tij, kjo situatë është e menaxhueshme dhe si ministri jashtëm që vjen pas krimit të qeverisë, duhet të bisedojë me shtetet mike që janë kundër. Tani, hapja e ambasadës së Kosovës në Jeruzalem është akt politik, i premtuar nga kryeministrin në detyrë Zoti Hoti, ai ka folur në emër të Republikës dhe Republika duhet ta regjistrojë këtë fakt si të tillë. Me që jemi vendi, një prej vendeve të para që kemi hapur ambasadën në Jerusalem, pastaj ka natyrisht dhe konotacione jo të lehta për statusin e Kosovës në marrëdhëniet me vendet e tjera, por pikpamja ime është që do të menaxhohet si situatë. Miq tonë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kanë po ashtu ambasadën në Jerusalem dhe kjo e lehtëson këtë pozicionim të Republikës së Kosovës. Në të vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me informacione rreth pandemis, rastet e reja pozitive po rritën çdo ditë në Kosovë, ndërka që numri i vdekjeve është i lartë. Javëve të fundit, shifrat e të infektuarve janë tre shifrore. Si pas IKSHP-s, në 24 orët të fundit u shënuan 424 rastet të reja, derisa 13 persona vdicën si pasojë infektimit me SARS-CoV-2. Situata pandemike pritet të përketsohet, ndërko klinikat e Shostakovës tashmë janë mbi ngarkuar. E Kosova vazhdon të mbetet i vetmi vend në rajon që nuk e ka pranuar ende asnjë dozë të vaksinës anti-Covid. Madje edhe premtimet e Shqipërisë për të vaksinuar një pjesë të stafit shëndetësor këtu në Kosovë ende nuk janë realizuar. Drejtori i SHK-s Valbon Kresniqi ka konfirmuar për RTK-n se nuk ka asnjë shkresë zyrtare nga Shqipëria për të vaksinuar stafin shëndetësor të Kosovës. Zyren time si drejtori SHK-s nuk kam ndonjë kërkesë, ndonjë ofertë të tillë zyrtare. Kemi pa edhe ne nëpër media, por kërkesë zyrtare ose ofertë zyrtare për këtë deri në këtë moment që po flasim nuk kemi. Nuk di nëse ka shkuar në ndonjë adresë tjetër. Por do ta kemi parasysh një gjë, mendoj që nuk do ta humbim esencën e rëndësisë së vaksinimit, vetëm vaksinimi masiv i popullatës. Vetëm vaksinimi i numrit të njerëzve që janë imunitetin kolektiv. Ne nuk është e mirë, është simbolike, është e mirë se ardhur çdo ndihmë na drejtim, por këto janë shumë simbolika të vogla të cilat mund të ndikojnë në menaxhimin më të mirë të pandemisë. Po nuk kanë ndonjë efekt të madh
në menaxhimin e pandemisë, vaksinat, vaksinimi i një numri të vogël të qytetarëve. E lidhur me numrin e të vdekurve dhe të rastëve pozitive me COVID-19, ka reaguar kryetari i komunës së Prishtinës Shpend Ahmeti. Ai ka kritikuar partit politike për mos respektim të masave anti-COVID gjatë fushatës zgjedhore, derisa u ka parashtruar pyetje se kush duhet të japë përgjegjësi për numrin e vdekjeve. Kur partit, pa përjashtim, bashkë dhe me mjekët brenda partive, injoruan COVID-in totalisht, arsyetimet ishin banale, thjesht thoshin se u duheshin takimet me qytetarët që në përkthimi bien a duhen votat, ka shkruar ndër të tjera Ahmeti. Derisa Kosova ka hequr orën policore, shteti fqin Maqedonia Veriut nga sot ka vendosur orën policore me qëllim të pengimit të rritjes së motem të infekcioneve me COVID-19. Ora policore fillon në orën 22 dhe zgjat deri në orën 5 të mëngjesit, ndërkohë lëvizja gjatë kësaj periudhe do të jetë e mundur vetëm me leje për qarkullim. Ndalimi i qarkullimit nuk vlen për udhëtarët ndërkombëtar që udhëtojnë përmes aeroportit, të cilët gjatë orës policore duhet të dëshmojnë me bileta të aeroplanit se janë duke kaluar tranzit në për territor të këtij shteti. Ndërkohë për qeverinë e ardhshme ka kërkesa edhe nga komuniteti i biznesit. Ata kërkojnë që qeveria e re të ketë program konkret për mbështetjen e eksportit dhe të prodhimit në mënyrë që të rritet punësimi. Nevojë që sektori i prodhimit të përkrahet në vazhdimësi, në format të ndryshme, si përmes politikave të ndryshme, si përmes subvencioneve apo mekanizmeve të përkrahjes. Unë e përmena përkrahjen apo subvencionimin e eksportit me një farë aspekti, ka mekanizmat në ndryshëm të cilat të bëjmë dhe të tjera në presim e diçkat njëtë të tjilë. Pas rreshjeve të borës që ka nisur sot në orët e hershme të mëngjesit, Ministria e Infrastrukturës ka bërë të ditur se të gjitha rrugët në vend janë të kalueshme. Gjendja momentale, tash si pas informatave nga menaxherët rajonal, është e mirë. Kur e them këtë fjallë është e mirë, rrugët jënë të kalushme, sasia e borës, sëshme që ka rënë, po thuaj se tërë Republikën e Kosovës, nuk ka qenë intenzit. Të ndërruar shikues, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve, ne ju falenderojmë për vëmendjen, miru pafshim.